Ndërkohë që shprehen e kënaqësisë për këtë moment, dua ta bëj duke falendëruar përzemërsisht Albinin edhe të gjithë ju, por në veçanëri Albinin, dhe duke e thënë publikisht edhe në sy të gjithë atyre që na ndjekin për mirë apo për keq, se është një kënaqësi e veçantë, edhe pse pak kush e beson kur ne them që kur ne takohemi kemi një sinergji të plotë edhe qeshim jo pak. Kjo është e rëndësishme.